duke nisur nga e fundit Kosovë, kur pritet të takohet me kryeministrin, ka ndonjë orar? Smerala, tashmë është përcaktuar agenda, është dërguar edhe njoftimi nga ana e zyrës së kryeministrit. Takimi do të zhvillohet rreth orës 15:30 në ndërtesën e qeverisë, pra do të pritet nga Zoti Kurti i dërguari i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Normalisht se nuk do të ketë ndonjë prononcim për media apo konferencë të përjashtim të planeve që mund t'i marrin mediat në momentin kur Zoti Escobar do të arrijë dhe do të pritet nga Zoti Kurti eventualisht ose nga vartësit e tij, mbetet të shihet nëse do të dal nga kati i lartë i ku ai qëndron në ndërtesën mbrapa meje që ta pres Zotin Escobar, sepse në shumë raste ndodh që janë ata nga, domethënë janë zyrtarët nga zyra e kryeministit që dalin ti presin mysafirt. E kuptoj. Për jashtim të ndonjë, po them zyrtari shumë të lartë në përgjithësi homolog të tij. Kështu që mbetet të shihet se cili do të jetë ndoshta nëse mund themi rezultati ose ajo çfarë mund dal nga ky takim. E kuptoj. Kosovë, ndryshe nga herët e tjera, në shumicën e rasteve ne jemi mësuar që përgjithsisht të dërguarit, të zyrtarët vinë dhe takohen fillimisht me autoritetet shtetërore dhe më pas vijojnë në pjesën e dytë të agjendës me takime të tjera. E kundërta, duket se ka ndodhur këtë herë me Gabriel Escobar, është takuar me presidenten, me komunitet, me përfaqësues të partive politike të komunitetit serb, me komandantin e KFOR-it, me lider të opozitës së Kosovës dhe i fundit është Zoti Kurti. Tani, një gjë nuk mund të mohohet, fakti që ka pra një lloj përplasje me Zotin Kurti dhe SBA-ve, në këtë rast një gjë e tillë u bë e ditur edhe nga vetë Zoti Escobar një ditë para ardhjes së tij në Prishtinë, ku realisht ai foli për problemet në komunikim që kanë me Zotin Kurti. Pra, jo me shtetin e Kosovës, jo me popullin e Kosovës, jo me zyrtarët e tjerë, ndoshta, por përmendi eksakt emrin e Zotit Kurti. Dhe normalisht kjo mund t'jetë një nga arsyet e Smeralda, por nuk është se ne mund t'a themi një gjithë të tjilë. Sepse, them drejtën, ka pas edhe rastet të tjera, kur paka shumë kanë qenë të, po them, të dizajnuara në këtë formë takimet që ata kanë pasur. Ta zonë takime me opozitën, nuk është se lidhet shumë se kë ka atakuar të parin këtë dytin, sepse në përgjithësi bet po e njëjta gjë që patën edhe mbrëm. Zakonisht janë ose ambasada amerikane ose rezidenca e ambasadorit amerikan, ku zakonisht priten në darka ndonjëherë në takimet e veçanta, ndonjëherë të përbashkëta siç ndodhi mbrëm. Dhe nuk është se kanë ndonjë agjendë të timin.